Fation Kadri Daj, që 21 vjeç banues në Tiranë, i proceduar më parë për veprën penale të prodhimit dhe të shitjes së lëndëve narkotike. Eduard Petro Bibullari, 18 vjeç banues në Tiranë, i proceduar më parë për veprën penale të vjedhjes. Shtetasja me iniciale SHE, 16 vjeç lindur e banuese në Tiranë. Neglin Adriatik Kruda, 18 vjeç lindur e banues në Tiranë, i cili u arrestua në flagrancë gjatë një kontrolli në banesë, të cilë të ju gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale një armë zjarri pistolet e markës Mini Blow, me të cilën dyshohet se janë kryer vjedhjet me dhunë dhe me armë në kryeqytet. Shtetasi me iniciale JQ, 17 vjeç, banues në Tiranë, i proceduar më parë për veprën penale të vjedhjes. Ky shtetas aktualisht ndodhet i arrestuar për veprën penale të vjedhjes që ndodhur më datë 8/2/2011. Ndalimi i këtyre shtetasve u krye sepse nga hetimet e zhvilluara ka rezultuar se janë autor të vjedhjes me armë dhe me dhunë realizuar në bashkëpunim të banesës së shtetasit Ismail Nanushi. Vjedhje kjo e ndodhur më datë 31/12 të vitit 2010 në rrugën Shyqyri Ishmi në Tiranë. Gjithashtu, nga hetimet e zhvilluara deri më tani, është arritur që të zbulohet dhe të dokumentohet vjedhja me dhunë me armë e banesës së shtetasit Jacqueline Meçe, ndodhur më datë 4/2/2011 në rrugën Qesar.